Edhe unë kam familje, jo veç buri. Kam qef mi pa ma shpesh e jo tre herë në muj. Që shkoj të buri e nuk është kjo e mirë. Mirë mbrëma historitë e jetës. Jam një femër 30 vjeç. Jam e martuar që 10 vite dhe kam 2 fëmijë. Deshta dhe unë të ndaj me ju brengën time se më është tërbullu mendja. Burin se kam gjetë vetë me ka gjetë familja dhe u martova e du shumë edhe ai me ka dasht. Po kove të fundit po e vrenë që kanë ndryshu shumë të sjellja ti. Çdoherë me gjumë e fjalë që 10 vite jam martu edhe kur nuk kam bati qka nuk ka pas dëshira i. Çdoherë për qefi i kam shku. Ma ndalon të të afrit e mi me shku, nuk më lenë çdoherë më bon qka ki me lipa ty me shku. Ta shi martu, le i dajt ose halët, s'ki qka me ndjek ma. Këqyri fmit po, ta shi edhe në familje po briton me mqu. Kur nuk më kalon me dal në qytet si femra tjera që dalin. As nuk më lenë me vëzit kerin, thot, s'ka qka duhet ty me vëzit, unë jam buri këtu e jo ti. Tash edhe fëmia po kuptojnë thojnë mam se babi s'po na lën me dal si dalin fëmijët e tjerë. Na për lojra që shkojnë çdo herë, po duhet me gjetë arsye tek fëmit kur po mshojnë se po mërzitna se kur lypin diçka nuk kam ju dhan. Thojnë mam se tojna këtë më knaqë edhe na me ty vetëm lujna bashk edhe që se blena ose nuk dalin me sen nuk ka galje kur. Por jam nuk umblen sen ndoshta dikujt i duket hajgare. Po ju betona se motrat e mija dojrë më dhanë me vish, familia jem marë ma shumë edhe vlezit tash më thonë që 10 vjet jem artu hala na me të majtë ty. Apo du me plas, po s'po kam qka me ba. S'muna kur nuk më qonë të mjeku, qashtu rirat nuk intereson, a ka grunë smut as që mërzitet. Thot kalon senski, kur po s'mun fëmija pi tham me që të mjeku nuk ban za. Atëher i tham, ja, që qojmë fëmin të mjeku, ja, unë po dalë pi qoj vetë. Që atëherë qojtë se dy qysh i thojmë laznit, dryshe nuk u zonë. Qysh e li preni me vepru, unë s'po du me nda se e du edhe ku nuk ka shku mendja munda. Edhe që kom hek, kom qajt edhe prap jom qu, nuk kom se tash i kom fëmit edhe ata janë fryma ime. Kisha pas qef na i mendim me madhon, ofendime nuk du se bol kam gaburi jem. Më mjaftojnë se jam lodhë shumë s'po mundem me shty me zorë. Ju përshëndes gjithve. Unë burin e du edhe më respektojnë shumë edhe mundona në gjithdo mënyrë me kanë mirë, po nuk e di pse ka të nëshu ka shumë. Kam respekt edhe për familjen e ti, po edhe unë kam familje jo veç buri. Kam qef mi pa ma shpesh e jo tre herë në muj, që shkoj të buri e nuk është kjo e mirë. Unë nuk përdi që ka me ndoni buri, a pse familja jem janë të urtë. Nuk ja prishin kur se munden me ardhë, me marë dhe pa dëshirën e tina. Muna me shku po kur s'kam pru aty gjendjen edhe unë kam nevoj me dalë, mu që të su se vallaj shumë zorë. Vetëm të shpia me netë, tjerat kunata janë të fejune, sa herë kanë qef dalin, kur si pengon askush. Kur s'munën të fejurat shkojnë, kunatat i qojnë të mjeku, a unë në shpi me kanë edhe ka dy javri i ratë. Nuk i të rësën kujt me thanë që e shko me fmi këqyri. Mu ka bo e ta shumë e vështirë, besomi që së më ka di as vetë qka me ba. Shumë jam lodhë, është ka mdo këtë se nuk më këptonë as kush. Gjdo kush i këqyrë pun të veta, kisha pas qef me marë mendimin e juj, ju falendrojnë nga zemra që e ndani këtë ko ledzuesë.